Sekretari Amerikan i shtetit John Kerry u takua me homologun iranian Mohammad Javad Zarif në New York në 27 prill. Të dy diplomatët u takua në kuadrë të konferences së rishikimit 5-vjeçar të traktatit për çarmatimin bërthamor. Takimi u mbajt në një kohë kur Irani dhe 6 fuqit botërore përmundohen të finalizojnë marrëveshjen kornizë të dy prillit për kufizimin e programit bërthamor iranian. Një komunikat të Departamentit Amerikan të Shtetit tregohet se të dy diplomatët kanë biseduar për negociatat bërthamore, ndërsa takimi përshkruhet si i frytshëm. Përpara takimit, Kerry tha në një konferencë të OKB se finalizimi i marrëveshjes me Iranin do ta bënte botën më të sigurt.